Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, zhvilloi një bashkëbisedim me të rinjtë në qytetin e Durrësit. Basha është njohur me shqetësimet që kanë sot të rinjtë e Durrësit për papunësinë në rritje, tarifat e larta të universiteteve, pamundësinë e prindërve të tyre për të mbyllur muajin pa marrë borxh e deri tek mungesa e shpresës se nesër do të bëhet më mirë. Vendi është zhytur në krizë, tha Basha, por qeveritarët refuzojnë të japin llogarinë të përgjigjen pyetjeve dhe shqetësimeve të qytetarëve. Ku janë 300.000 vendet e punës? Ku është punësimi? Ku janë çmimet e ulura të energjisë dhe të naftës? Ku është shëndetësia falas? Edi Rama dhe Ilir Meta, të dy zbashku dhe veç, organizojnë estradat pa kuptimta, rrugve dhe sheshëve të Shqipërisë. Me një tuf zyrtarësh me mec për para, recitojnë të njëjtën histori nga fillimi deri në fund, çdo ditë, 4 herë në ditë, pa u lodhur, pa u bërë fare merak, se asnjë nga shqiptarët nuk merr përgjigje për këto pyetje. Në rastin më të mirë sulme ndaj opozitës, sulme ndaj meje, sulme ndaj Gridës, çfarë fshehin këto? Mungesën e zgjidhjeve, mungesën e ofertës, e rritën çmimin e energjisë, i rritën faturat për shqiptarët, i gërmuan xhepat e shqiptarëve deri në kacidhen e fundit, por çezit i falen 600 milionë euro. Gropën e buxhetit e kanë rritur me 700 milionë dollar. Po çfarë bën me këto para? Sa kantiere pune hapën Durrës? Sa vende pune hapën Durrës? Sa familje shtuan në listën e ndihmës ekonomike për shkak të pamundësive të krijuara? Asgjë. Asnjë llogari, asnjë rezultat. Dhe sot asnjë zgjidhje, asnjë ofertë. E vetmja gjë që bëjnë kërcënojnë. Po nuk na votuat ne, nuk do të ketë bukë, nuk do të ketë ujë, ku çetra do të zër burimet. Basha tha se dyshja Rama Meta arritën çmimin e energjisë për qytetarët, por çezit i falen 600 milion euro. Thelluan borxhin me 700 milion dollar, ndërkohë që nuk kanë hapur asnjë vend të ri pune apo të kenë kryer investime të reja. Propozuan që t'ju merrnin dhe shtëpitë shqiptarëve që s'kishin me se të paguanin faturat e energjisë. Ndërsa para dy ditësh kanë hequr vellon e planit tyre famkeq të anti-reformës ujit me anë cilës duan të vendosin e një kërbaç tjetër mbi kokën e shqiptarëve. Atë të rritjes tarifave dhe të çmimeve të ujit dhe të represaljeve ndaj qytetarëve për ujin e pishëm. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se dyshja Rama Meta jo vetëm që nuk mbajtën asnjë premtim, por përkundërzi, refuzuan të dëgjojnë zërin e qytetarëve kur kërkonin mosrritjen e çmimeve, si dhe refuzuan të miratonin në parlament amendamentet e opozitës për uljen e çmimit të energjisë dhe të naftës, uljen e taksave të tjera.